Îmbrëma dhe mirë se vini në Fake Off. Îmbrëma dhe mirë se vini me këtë të hënë të zjarë me shi, por do kemi shumë protesta pasi është përmbytur Shqipëria. Pas lutjeve të Zotit Kryeministër, pasi tha që të bjerë shi, e dëgjoj Zoti dhe nuk pushoj shiu më me qamet. Odhi më shumë se ç'duhet. Ore na përmbyti, po të them. Po ku në... Ku? Veri. Kudo? Kudo ku ka uj, ka edhe... Tirana ishte mirë, ishte pas. Jo, mu Tirana kem bëqulli, kemi akoma, jemi shumë mirë. Do më thëmë, edhe me që jemi si krye qyteti Europian i sporteve, mund të notojmë të gjithë nga sot. Edhe, api njërë pamjet shbet. Qa bet? Rëndohet situata nga përmbytjet në veri të vendit. Problemet më të mëdha janë në qarkun e Shkodrës, aty ku niveli i ujit është rritur edhe më shumë, ndërsa banorët e fshatrave janë izoluar. E vetmja rrugë për t'u lidhur me pjesën tjetër të vendit për banorët e Shkodrës është ajo e njësisë administrative Guri i Zi. Situatë e vështirë është edhe në Lezhë, për shkak të daljes nga shtrati të lumit gjatër janë izoluar 15 familje. Ndërkohë në të gjithë qarkun raportohet për 8 banesa të përmbytura. Problematike paraqitet situata në Vlorë. Si pasoj e erave të forta, gjatë natës janë rrezuar pemet në zonën Dukat Fush, çka ka sjell bllokimin e qarkullimit. Reshit e shiut kanë shkaktuar përmbytje edhe në Durrës. Më problematike mbetet situata në zonat periferike, të cilat përmbytjen sa herë që ka intensitet të lartë reshish. Këta kush e di shtan? Referatu për përmbytje. Vajti direkt Berisha në Shkodër më? Me not? Me not, ishtë njësën nga Durrësi. Jo, jo. Krazat edhe hec. Spritja asin sekundë në shumë. Por e kishtë e përfunduar në Shkodrë, po të them. Dëgjoj. Po ku i patë sy ti që në një kokur të gjitha të dhanat e meteorologjisë dëshmojnë se do kishe rreshtje të jashtëzakonshme. I kishte sy tek parat që do vjedhin sepse kanë prokuruar për të importuar nga data 14, gjerë me datën 20 nëndorë, 10 milion euro energji elektrike, nga cilat së paku 5 milion i fusin në xhep. Ata meritojnë ndërshkim ligjor. Nuk është politizim ty, ky është qëndrim ligjor. Po, për ligjin, se për ne, përse? Po vajtë edhe Rama. Në të njëjtën kohë apo priti që... Jo, ai ku me helikopter pasi mori vesh i ikën këta. Sipi charter i dhe... Prima prita shkojmë pak, se ai është shumë i lezetshëm. Kur ndodhin nga këto, ai është... Shkodra përmbytet dhe ri përmbytet, e stër përmbytet dhe do të vazhdojt përmbytet sepse Shkodra, si e gjithë Shqipëria, nuk qeveriset. Sepse nuk ka në këtë vënd një qeveri të shqiptarve. Ka vetëm një qet të kusarve. Po kur foli sakt. Ore, mos e kanë ngatruar se mua më duket si miri këtu. Mos ka folur atëre kur përmbytej Shkodra në kohën e Salës edhe. Po punë s'është se çuditem shumë, edhe po ti jetë kështu siç është. Nuk ka rëndësi që ky të shaj qeverinë vet. Rëndësi ka që foli mirë. E kupton? Që i thasa gjëra. Pastaj se për këtë qeveri janë, rëndësi ka. Ti nuk e kupton që këta kur janë në opozit flasin mirë. Sa i pin kalit, aty fillojnë flasin broçkua. Ja për shembull, atëre kur ishte Berisha në qeveri, do ta djesh pak se si fliste? Kush e kishte fajin jot? Tregoja pak ti kush e kishte fajin. Shkodra. Njo, vërtet, botin më të madhë, ndoshta të 100 viteve të fundit. Qendrat botërore të vlerësimit të përmbytjeve vlerësohet të njëjtë me atë që psoj Australia. Nuk u morë vesh qartë, një stuhi e madhe, ngroje globale apo pas lidhje me eklipsin, sepse thuhet që, jo thuhet po, domthonë, hëna është pozicioni saj, pozicioni hënës, është i ndikuar në lëvizjet e ujrave të. Pa fajn pozicioni hënës, la eklipsi e si e... Ske që bënë, nuk e ka fajn kanalet, më bu, nuk e ka fajn asgjë, e ka fajn eklipsi. Sa mirë është të kthesh në njerë, të kujtosh sa bukur të kanë gënyë.
Po jam i aron sa gjera për shembull. Do ta dëgjosh këtë tonin tani çfarë thot? Po un gjithmonë dua ta dëgjoja. Se atëre ja i the fajin qeveris, po tani kush e ka fajin ape pak? Si është e mundur që sa gdhien e deri kur ngrysen bërtasin veç vjedhje. Sepse më shumë se kushdo është ajduti që bërtet kapen i ajdutin dhe këta kanë vjedhur aq shumë sa veç vjedhje shohin pas çdo gjaje. Se ka... Po them duhet të bëj libër, mo. Po nuk e ka fajin ky, mo, jo. Përveç atij. Po nuk e ka fajin qeveri e këti, mo. Po ndodhin, mo. Ore, janë gjera që i ndodhin këti. Jo. Ja kemi thënë katastrofa, gjitha i ndodhin këti, mo, bur, luftrat. Për mbytje i gjera, këshu nuk i thot njeri gjë. Ore. Ne themi për këto që na marin sade, do me thënë me djekësat me këto. Këto mund t'i themi në një gjë që pse vithni. Po për këto, vithni, ore. Këta donin, mo, zlatë me një masa, se ti nuk e di. Po këta e panë që kishte ca koqës, po përmbyte i Shkodra. Thar, me, është mbyllur, është mbyllur. Shis po bie, por i lutem i Zotit për shi. I lutem i Zotit, na përmbyte. Po, të bëj një pyetje, Meta ishte? Kush? Meta. Jo, Meta ishte duke u përgatitur për të bërë një foto. Ku? Lëvisa i Lëvisa? Vërdat. Si ka mundësi... Shikoj qik si përgatitet për të bërë foton. Vërdat. Si, bie drita, kesh. Okay. E kapi, fo? Që më shfoto pas ka kapur? E ka dashur kandin, jo është prandaj. Foto, do me thënë, këtë foto bëri me atë pozicion? Në këtë bëri. E shkoj sa mirë ka dalë. Shumë interesant. Duke që është foto pa mendje, po ta duke që nuk e ka patë hiqë mendje. Fare se ka pasur, me se kush e ka nxjerë këshu? Nuk ban kjo si këta të bashkisë më buna 3-4 fotografë me vete, i ben vetë. Ska nevojë. I madhi. Ka bërë ndonjë veprim ky se kur ndodhi nga këto gjëra ky çoku firmos. Rama aq shumë ishte mërzitur me këtë shihun orti, sa firmosi direkt sekuestrimin e 15 objekteve pa leje. Nga Inati? Nga Inati i kishte lëshuar ky lart satelitin, i kishte gjetur 15 objekte satelitit. Pse i vajti më mirë ti shkatronte me dron? Jo, po këto janë për të mirën e popullit, këto do t'ja falin popullit. Këto janë për, më fal. Vetëm për popullin. Këto janë të popullit. Po, kush është përmbytur do marrë një shtëpi atë. Sot kanë firmosur plot 15 procedura konfiskimi ndërtimesh ku për qëllime fitimi janë të kaluar kufit ligjor të lejeve ose në disa raste është ndërtuar komplet pa leje fare. Ndërtimet e konfiskuara do të përdoren për interes publik. Hapësirat e marra do t'i kalojnë shtetit që si pas rastit do të shfrytëzoj për mjedise zyresh për administratën, për strehim social ose shërbime sociale. Fatkeqësisht jetojmë në një kohë ulësie morale dhe tretje të normave etike ku pasqyrat e informimit janë shëmbëtyra më ulërice e dizinformimit dhe ku gjysmë të vërtetat, të cilat janë gënjeshtrat më të mëdha, mbushin, papushim kanalet e komunikimit. Gjithsesi, unë do të vazhdoj të them atë që bëj dhe të bëj atë që them, deri në fund. S'ka për të firmosur, më... Puno, puno ore, natët. Ore, këtë ben atë që thotë, më, ne ja kemi fajnë, më, ne media, më, ne që gënjej, më, dhe. Po ne jemi kanal komunikimi. Ore, nuk kemi asë një lidhje, ne, a i bën qëfar të doj qepi, asë populli, asë... A i ben atë edhe ne themi të kundërtën. Do, ne gënjejmë. Do t'i futësh publicitet? Jo, publicitet që futi ti se më nëzevët. Publicitet, publicitet, publicitet. Ja mirë se na erdhët prap, dijo. Mirë se, çak, se jam i acaruar që jo, gënjeni aty, po, qas shpifni për... Ti e acaruar, po ne do kemi një minut duartë rokitja aty për ndërë Edi Ramës, të lutar. Një minut e gjysët. Ka duar të rakiti. Shpetu lodhe në duar të. Shumë të rakiti. Ka të rakiti, shumë faleminderit gjithëve. Faleminderit shumë gjithëve.
Faleminderit. Jo, faleminderit ti, falem, ne na tha faleminderit. Ne kemi për detyrë më vëllai të duar trokasin për ty, mos sa punon ti për ne si mos të duar trokas. Sa azili kam këta të Partisë Socialiste. Guxove më. Duar trokite 25 sekonda. Po jo, jo. 1 minutë gjysmë. Po hall me këta të Partisë Socialiste që janë aty se hall të dëgjojnë këtë që i ka marrë, që i ka thënë të duar trokisni, hall të dëgjojnë kryeministrin që thotë mos duar trokisni. Po çfarë po aty, ma ata duar trokasin nga dëshira, ma ai u thot vet mos duar trokisni, po ska atje një nga këta që nxejnë publikun, çfarë di ti? Po. Kemi nevojnë. Ata kanë çerekore në fakt, duar trokitjen, po. Ju të opozitës jeni mallkim, more. Po pse more ne të opozitës? Ore jeni mall ditë që jam opozitën unë. Unë mund të jem asnjëherë. Nuk kemi opozitën ti. Unë të jem opozitën, po pse? Ti jemi në opozitën e ti është ti me Ramë, në? Po që ku e dërku? Po me këtë jemi unë. Po si, po kështu do zihemi dherë në fund. Dherë sa të nga shikojnë ata, e tonë, po, qenë kanë socialistë të vërtet. Por ata janë mallkim, po të themoj. Mallkim. Ba da mërë të opozitës, kush më? Tash se the këta të tjerët. Po nuk ka shanse të jenë këta mallkim, këta të opozitës janë mallkimi. Po pse? Janë futur për të bërë qërrap Shqiprinë, ja këta na i bëjnë këto ne. Këta na i bëjnë Shqiprinë qërrap ne. Vetëm këta. Po ne zguxojmë të bëjmë mirë atje si parti se vini ju e na i prishni. Ju. Ti sishe po këta? Këta të tjerët. Këta të opozitës. E shikon? E gjetë. Emrat ndryshojnë, kohët ndryshojnë, fytyrat ndryshojnë, mënyrat ndryshojnë, por janë po ata. Janë mallkimi i bërë njeri edhe i futur për të bërë qërap Shqiprinë. Qa duhet më? Pse? Ma thoni pse? Ka letë dalë njeri të më arsyetoj. Çfarë arsye ka Rusia që të paguaj një parti shqiptare? Dhe nuk paguan një, nuk paguan një. Po, unë flasë për faktet sot. Çfarë arsye ka të derdhi gjysë milioni dolar për një parti shqiptare për të rrëzuar qeverinë e këtij vendi? Nuk i deli nati me rublat, mërëse. A si e ka? A i e di që janë vënë pas rusët, po unë nuk kuptoj pse ta ketë ky kaq keq me rusët? A që nati ka rusët, ky sa nuk i duron dot. Ore. Ti po i the që e rusët... Pa i tjetri që thotë unë do rikthe. Po që rikthe? Berisha. Qos. Janë të vështira, thotë, po do rikthe e mund, thotë edhe... Ja, ta thotë a ju si do rikthe. Shia. Ky është një rikthim. Një rikthim i cili ndodhë rrallë. Një rikthim një e si kërëminisër. Ndodhë rrallë. I ndodhë e Lulës. Lulën e Futenburg. I një që Lulën e Futenburg. E majtë edhe njimi të gjysëm. Pas dy presidentës nga 6-7 vjetë sa e kanë mandatin, sot është prezidenti Brazilit. Pra, rikthimet janë të rralla, po janë sukseshme. Kështu që kujdes. Po mos ndoshta duhet ta fusim në burg që të rikthehet tamam si presidenti i Brazilit. Po pse të humbim kohë? Kot. Ai rikthehet edhe një herë dhe vetë e bën burgun si zotri në fund. Po? Apo se bëjmë si. Jo, më mirë është si ide. E po se nuk. Ta hajde caktu edhe pastaj ta fusim në burg një herë mirë. E po prandaj them që të shkoj me mendje të fjetur. I të morë zotri, ky është rublaxhi, e diti kush është ky apo jo? Ky është rublaxhi, more. E Amerika prandaj e matrikulloi se është rublaxhi. Do me thënë kjo s'ka bërgjë tjetër, vetëm jo, rublat. Jo, ka marrë rublat edhe prandaj Amerika e ka marrë zët. Ah. Që të të gullë Amerika, vullën në lullet balin, si ato, si gjuhen matrikullimet që i bëjnë deleve, ta të vullneti, te nga lumi, nga Selenica, që të të vërë Amerika matrikullimin dhe të thotë ti, zotri, je i padëshiruar, sepse je i korruptuar, sepse je minusi demokracisë, sepse me gjithë familjen tënde ke bërë tërë të zezat, tani këtu një arsye e ka, edhe që të vej drejt aty se tjetër është jesh një person deputet i zakonshëm, kryetar bashkia, atjere, atjere, okej, okay, hajde, po një njeriu që ka qenë president, që kanë pritur në shpinë e bardhë, që ka qenë kryeministër, i kanë ardhur këtu në zyrë, ti rrasin matrikullimin këtu në lulet ballit, po çaj, patjetër, sepse është rublaxhi. Për këtë është rublaxhi. Dhe unë jam i bindur që me gjithë se e vërteta shumë po vonon për këtë qafir, nuk ka për të harruar, nuk ka për të harruar. E vërteta do dali deri në fund. Pa helma, se populli thot këta janë bashk, unë dyshoj që këta t'jenë bashk kajtë shumë, se ka një natë. Por thel, nuk thel. Janë bashk, mor zotri, aji nuk e duron dot, mor, aji është me Rusi, mor, aji kupton dhja është rublaxhi, mor, aji është i korruptuar, mor, kjo është i paste. Po mirë, mor, shënë si ka... Kjo është njeri u jo, mor, kjo na donë, ne kjo punon për ne. Ore edhe rublat, rëndësi ka të jena, ti pse mos i marim? Le ta mendoj kështu kremi. Ti ndante të pakten. Kjo është tjetër gjë. Ti jep edhe këtij që mos nis tek shuku.
Po, po. Nuk ka bir nene edhe bir... Mos e thuaj. Qa është ajo? Po. Që ti dalë për para këtijet i thot që PS ka lënduar interesin kombëtar. Po. Se ne nuk e lëndojmë. Ju e lëndojmë. Ju. Jo. Ata të opozitës. Asnjerë nuk të del njeri në botë. E kam thënë dhe jam i gatshëm ta debatoj me këdo. Po nuk ka burr nënë që më del përballë në këtë pikë që nëse ka një gjë që Partia Socialiste është një e vetme, është se është e vetmja parti shqiptare që në asnjë moment nuk e ka shkelur dhe as lënduar interesin kombëtar. Në asnjë moment që nga dita e krimit të saj, në asnjë sekond. Ta thot troqë edhe nuk e qëfar ti thuash më. Jo, po guzo fol. Se direkt ati e në qëndë jo, edukimit të mërgoj. Ska birë nane që më thot për këta. Po nuk kam. Që nuk, do më dhe nuk të thot për asgjë, se s'ta thot dot. Po se s'ka shanë. Po kush guzon? Kush guzon? Se e guzon të t'ja thuash. Luli për shembull, mund t'ja thosht, mund t'ja thot Luli. E hu, Luli u zgjua. Po, edhe kur? Pyetën, i thanore, do t'i rikthesh po politikës ti? Luli. Tha, asnjë qytetar tha nuk të rishe nga politika. Do me thëndo, dhe jetë thjesht qytetar. Qytetar i thjesht, në gjumë, po është qytetar. Ha. A jeni pak më i qeta në qeni tërhequr nga aktivitetet politike? Asnjë qytetar nuk të rishet plotësisht nga politika, në veçanti ata që kanë marrë besimin e qytetarve nuk mund të rishen nga përgjësia që kanë para tyre. Do kemi një rikthim tuaj në politik? Jo pyetje politike. O, për që të këthem përgjënje si qytetare dhe... Më përqenë sa e zgjuar me energji të reja. E pa aqe, ka 2 orë pasaj. O, pozitiv. Le prap. E po, e gjove t'i qa tha i gjati. Qfar tha? Ku ka pas në njerë lull këtu, thëm? E haroj ka fare? Ka pasu në njerë lull këtu? Unë spajman pa edhe ta haroj fare këshu, po? Se këta ben edhe ca marveshje bashkë edhe... E ka haruar. Si haron këshu ti? Se shumë dhe jamu se haroj Aleksin. Po, s'ken ka të marosh? O, se i kemi qenë bashkë këtu. Bashk, këtu. Unë se gjdojnë. Ta Bedela u bashkuan votat atje me Putinin, votuan rezolutën. Dhe si mos marrin këta gjysëm milioni? Po gjysëm milioni janë ato që dijen se kur dolën në fillim i ka bër Edvini me Sorosin. Po kur i nxori cia si ta. Dhe tani fillon muhabeti jo i bëri Lulit. Cili Lul? Ku ka Lul? Ku ka pasur ndonjëherë Lul? Ku ka pasur Lul ndonjëherë? Jo, po ju kërkoj falje që ju solla Lulin. Cilin Lul, mor? Ku ka pas Lul ndonjëherë, mor? Ka pas Lul ndonjëherë? Ku ka njerëj që beson? Luli vet nuk e beson që ka pas Lul ndonjëherë. Ku ka Lul? E bëri Luli. Se kjo është e kundërta asaj. Kujtohet ajo si ishte ajo? Mos e ka bër Mehmeti me kokë në vet. Kjo është sikur thoshte Mehmeti ore se mos e ka bër Palvata me kokë në vet. Ore jeni vetë lulja apo? Lulja aksionist, aksionist pashall. Pashall edhe një gjumë. Ashtu çoi nga gjumi, firmos, merr lekët edhe çoi te non grata. Ja ka gjetur kokën, nuk kanë. Aksionist. Po. Mos ndoshta ka pasur aksione edhe këte. Po jo, më e thot pak se, ajde dhe ti fare bërë. Hinë, unë analizoj, mor vla, unë analizoj. A i është edhe pashall. Edhe pashall. As pak me vletë, ishtë mere këtu, hop. Pra ndaj fletë, se qenë ka pashall. Flet që është Berisha komuniste, këto. Po e, peti pas i marua në ovacion Eduard Trokitjet, pas fjalimit të matë në Vlorë, e gjithë qarë i solën? Qarë i solën? Një shport të madhe me trëndafila. Po, sa e do Vlora? E do Vlora. Ha? E do më shumë se Ismail Qemalin. Qovë se shikon? Ashtë Ismail Qemalin. Ure, ku ka pasur në njerë Ismail Qemalin? Ura. Ky është Ismail Qemalin. Ajo, u dytë. Po. Po... E kam ditë lidhje në katër korikë. Në duar të rakiti. Tani, faleminderit. Unë e kam ditë lidhjen kategorik, kështu që këto për ditë lidhjen time nuk jam. Partia Socialiste nuk e ka ditë lidhjen sot. Atëherë i bie që këta trëndafila të jenë 10 plus të gjitha vitet e tjera që Partia Socialiste të vazhdojë të qeverisë.
Edhe të jeni të bindur që kjo është e mundur. Kuptohet, jo me mua deri atere, po rëndësi ka me Partinë Socialiste. Sepse asnjë tjetër nuk e bën dot atë që bën Partia Socialiste, dhe asnjë tjetër nuk ka asnjë lloj kapaciteti që të investohet për këtë vend siç investohet Partia Socialiste. Jo dhe një sy të rëndafilave. Jo dhe po më preu krad me ata që tha që ndoshta nuk vazhdon me mua Partia Socialiste, po do ketë të tjerë. Më falë mor, jo dhe do një sy, numërove sa të rëndafila ishen se na mori lumi pa lemi. 1300-400. Po ka që më thuaj, do bëjmë si do bëjmë e këto 400 vjetë me Partinë Socialiste. Se vite faj, si sa me ditë. Vite tha, po ditë. Po shyqyr, shyqyr, se u trambakotur, thashtë na iku, si të na iku kështë. Ore, unë duhet të apisim edhe njërë popullin për të fundit herë. Si tip sondajë, pa. Kush është mi fort, Rama, Berisha apo Meta? Do të adërgosh Soni të luta? Soni, dil pyet njërë, kush është mi fort? Për herë të fundit. Këm kape. Të dola për balë. Kur dhe? Edi Rama, së fund mi tha, nuk ka burë në tha që më deli për balë. A i ka i pëllesh me koqë, më një në që i shkujmë rapa. Mi po nga ana tjetër, Meta tha që e thynë mes, duke më slëmë pas dore dhe Berishën, i cili u shpre, duke thënë, që Ramën mund të hedhë në lanë. Berisha, po. Po edhe Rama është i fuqishëm, ha? Pse? Ka fuqinë e mëndis. Ka truaja, i psikopat i lindur. Edi Rama, edhe në 2005 në fiton. Fita. Ka më thonë, o ti nuk ka zi dhe mu se, është më biti që a e ka ndore, pse të ma ishte i tani? Unë, e. Qa mendimi ke? Po, i ka bazët e fortët e Amerikas, se me qenë nuk më folë është të maj. Pra duhet ketë një mburoj, a? Shka, ishtë 100%. Edhe një pyte tjetër, nuk ka burë në në tha që më delë për balë? Për me këtë si ka të betë, ka drejtej. Ska burë, thonë jo, a? Po, ska. Si ska, po Berisha tha unë e hedhë në lanë, Meta tha e të në mes? Shiko, Berisha ka bë punë, ka bë punë. Po të një Berisha si ka hiko, jo? Pse është si ka hiko? Se Berisha, me ato që pati përëntim në ndetën, dhe të kështë e majtë. Pushteti merët me luftë, me pashe, po ma atë në punë. Edhe e komunisti si ka që me Leninin, i thëtë na, si t'i apështë hanë. Si me apështë hanë, edhe kafshë që të shimë. Në fakt, se kam dhe këtë balistin këtu. O, respekte, si jeni? Kemi qenë shëndetë ju rojmë. Edhe ju frendinë. Punojnës të thjeshtë fare, unë e kytë. Punojnës të thjeshtë dhe marim një pension, palo pension. Po ky punën po e bënë më mirë ata që ishin para. Me gjitha të them një të vërtet, atë që duhet të qoj, edhe kërë s'pa e qonë të mamë. S'pa e qonë për para? Po nuk po e qonë. Ta pysim shokun. Sa kryeministri, nuk ka burë nënë që më delë për balë? Atë s'duhet, a thotë kryeministri, sepse ka burë më të mirë nga i. Nuk duhet të thotë. Nuk duhet të thotë, e? Ashtu, kryeministri të qikoj halet dhe mentet të popullit. Mos qikoj, mos punoj për buje. Jo për buje. Berja te, berja te. Qiko popullin të ndës. A i t'ka zjedhër, a te qiko. Shdoj, kryeministri si ki vjen, pisionistit u jep ta memësin ato pulja, ki u hethi ko kërmistri, shdo më njës, trak, trak, me 2%, me 3%, me 4%. Po zjedhi e shjo. Na mjen keq për i njën. Ashtu është në te. Pa neve në ekolod me qajirë. Na vjen keq për juve. A ka ndonjë burrë nënë që i del për ballë Edi Ramës? Nuk ka, ha? I del Iliri se është në skrapari. Qa mendimi kete si qytetar? Si qytetar që jam o. I bëj thirrje Edi Ramë bashkë me Erion Velia. Ti fusi në i kontrol në i to koshat që i le në për anash. Janë të papastra, ha? Papastra, shull. Ti kontroli që këto putetat që i kalon. Pa e shbloku një, edhe Edi Rama mi bëjt fala, kaq. Se t'kena vutu, po s'kena mor gjo. Bëm dhe qik humor. Edhe kena mor këtë, për humor. Nuk ka burë nënë me ndalë për balë, thot Edi Rama, se... E fyrë mes. Po ja dhe atroni Berishës. Po ja dhe atroni nuk e shansë. Po ja dhe atroni, thoni juve, është... është frekala që Edi Rama, thoni juve?
nuk ke shanse me aqaf me Berishën. Muaj men që për të thamë. Muaj men. Muaj men këtu. E pe që tha? Tha, unë kom fjallu këtu në parlament, po tha, muaj men që po e deshi tha rrinim në stratosferë tjetër. Po nuk do. Këtu më tha. Po është. Për ama më i gjatë? Ne. Zote, po nuk ka lidhje gjatësia, ka lidhje zgjuarësia. Nuk ka të bëj gjatësia fare, thoni ju? Ja. Po trashtia? Po që lidhje ka trashtia me gjatësia, dhe kemë të bërë. A një politikë, më nuk o seks, më nuk. E gjithë, gjatë që gjithë pak si bonë. E, do ta... Futi, publicitet. Nuk na i thamë që është më i forti. E, po ta në shnat duhet në kështë më i forti. Fuj publicitet atë. Ja mirë se vini në këtë pëtre. Berisha. Berisha? Ishte tek Panajri Librit. Panajri Librit? Pse lexon? Edhe në këtë mosh? Më vjen shumë kejsh. Hë? Puna është që donin t'ja jepnin libra të gjithë. Dhurat, por ai e di që Panajri Librat blien, paguen. Dishe pak sa libra e dhe. Ja i mora disa, bleva disa, pa diskutim. Bleva se dhe këtu në Panajri, pati mjaft që dorim dhuronin, por në Panajri nuk merren dhurata, blihen. Librat bëhen dhurat, por jo në Panajri. I drejt më bu, nuk i bje këshu. Po gje e kush ishte tjetër. Kush ishte tjetër? Po gje. Por ishte një fans që kishte për këtë Lur Berishën. E peti ade apo? Që kështë edhe në këte nga faqet këshu, lep. Ku? Ape qik mundi se kështë e ka parë. Shë mordore, shë duhet një se ta përë. Se kështë amërë dhe këtë. E mblodhi njërë. E mblodhi njërë Berishën. Më nga dashuria e bëm, po... Po, dëgjo, ishte Meta, më duke. Meta në Panajir? Meta. Nuk ka shansë. Ja, shikoj. Ja, po ti ishte Panajir a kje, po, Panajir Libri. Shka, bëm fëllq, po sa lezoj me në ze gjumin bi Libra. Gjatë kësaj vizite nuk arrua të blinë dhe një Libër bashortën tua. Po, aji ka qefë filmat që mbarojnë me momentet lumtura, edhe unë i mora një Libër që mbaron të pikërisht të... Shtu. E kupton? Ka ma një libër me fund të lumtur. Mi gjejmë një libër me fund të lumtur, po që në mes jetë pak i idhur. Gatë fundi, librit duhet jetë i lumtur. Po kë i mori kë, Ilir Meta kryeministër? Po që nësi ka ma, nësi ka që është i me fund të lumtur. Me fund të lumtur, pra ndaj them. Po Basha, kishte vajtë? Ishte dhe Basha, po ishte pak mi treqër se të tjiret, kishte marrë librin Bubi Kaçure. Po, nga që është vetë si qufoja, që vetë në fle? Duke di aty, kështë e vajtur dora, aty kështë e marrë. Urera. Me nduan se do të blia Libër Matematikë. Ka marrë bukë. Ishte shumë i lumtur. E më mirë se ata e ka zënë dora, se ka qenë për gjumësh. Pa ta. Se ky lexon nga këto librat e suksesit. Ky donte një libër që në fund ta zinte gjumi personazhin kryes. Po, nuk e don me fund të lumtur. Ky e don në mes të lumtur, pastaj ta mbyllim. Si me ndonë? E mbyllim se dhe mua më përqenjë fundet e lumë të uranë. Aqë lumë të rrëdi mesë? Natë në mire dhe kujtë desë ju lutëm. Natë në mire dhe qizme ta, se... Ja, mos ka shi. Mos ka shi, po ka përmbytje.